الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد الله فالنداروي prej ti falë dhe ndihmë kërkoj dashmoj se nuk i takon adhurimi askujt me drejt përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të mbi familjen e ti mbi shokët e ti dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e ti deri ditën e kiametit njeriu nga natyrshmëria e ti është shoqëror e do shoqërinë edhe shoqërot megjithatë shpeshherë ndodh që në mesin e ti ku jeton në ambientin ku e rrethon të ketë fërkime, të ketë mospajtime, të ketë përçarje dhe të ketë urrejtje. Gjitha këto urrejtje të cilët e shkaktojnë këtë përçarje normalisht që janë jo të pëlqyra dhe jo të mira për njeriun vetvetiu për shkak se çdo përçarje ndikon në jetesën e ti. Në përgjithësi, ato mospajtime, ato përçarje të cilët vinë në mesin e ti zakonisht vinë shkaku i zemër ligësis, keq dashjes, maris, urreqes, zilis, e cila gjendet në brëndësin e njëriu. Këto smundje të cilat i përmenda, kur gjenden me një zemër vetëm se e së muri në zemër, e zemëra kur dopsot, atere bire imani dhe atere shumë është e letë, që gjuat të shprejt disa fjalë, edhe trupit të i bënd disa vepra të cilat bijen kundërshtim me fenë, Allah të zbëqon. Neve si musliman, jemi të ordhëruar që zemrat e tona të i pastrojmë, zemrat e tona të i përmirësojmë, sepse urreqe është cilësi shumë e keqe, e cila urreqe tek Allah Zotë, e pakson imanin, e dobson imanin, i aprish njeriut karakterin e ti, e bën që duket paraqerve me një pamje jo pamje që ai vet e do që të paraqitet paraqerve. Prandaj neve Allah Zotë në ordhëroi që zemrat e tona të i pastrojmë, dhe sa i cili do të shkon tek Allah Zotë gjithë ditën e kiametit, dhe i cili do të shpoton, është a i cili e ka zemrën e ti të bardhë, zemrën e ti cili e ka zemrë të pastër. Do thot që zemrë pastëri do të shpoton ditën e kiametit. Allah u thot, illa men et Allah e bi kalbin selim, përvecë ati i cili i shkon Allahut zemrë pastër. Kush është ky njeri i cili zemrën e ti e ka të pastër? Ashtë ai person që ne në përgjithësi e themi për dishmërin ton, dhe shpesher kur takojmë me njerëzit dhe i pyesim se pse nuk falësh, thotë unë zemrën time e kam bardhë. Kur e pyet se pse nuk bën vepra të mira, thotë zemrën time unë e kam bardhë. Zemër bardhë, zemër pastër, që Allah Zotë gjelë njerëzit të tillë është ai zemër që është larg shirkut, larg idhujtarisë. Zemër e cila e do të mirën, zemër e cila e urren të keqen, zemër e cila në te nuk ka hipokrizi dhe nuk ka syefaqësi, zemër në te që nuk ka idhujtari dhe në zemër në te që i bindet plotësisht Allahut Azza wa Jall. E si ka mundësi që një zemër që nuk i bindet Allahut të thotë që zemra ime është e bardhë dhe ai shpreson që ditën e kiametit para Allahut Azza wa Jall të del zemër bardhë sipas pretendimeve të tij. Normalisht që ky ose kjo është një mashtrim i rëndë i shejtanit që ja ban biri të Ademit me qëllim që biri Ademit mos t'i bindet Allahut dhe të mendojnë që tek Allahu është duke shkuar i tillë si i mirë dhe me zemër bardhë. Normalisht që Allahu Subhanehu ve Teala për ta kuptuar mirë realitetin e kësaj zemrës, Allahu Subhanehu ve Teala i lavdroi disa në librin e tij. Dhe Allahu Subhanehu ve Teala për Ibrahimin alayhiselam, Ibrahimin alayhiselam i cili ka qenë pejgamberi i Allahut Azza wa Jall, i cili llogaritet baba i pejgamberëve të Allahut, e lavdroi për zemër pastërtinë e ti do thot që nëse do përmendi se çfarë do thot zemër e bardh, atëherë shikoj mirë Ibrahimin alayhiselam, shikoj pejgamberin e Allahut Azza wa Jall dhe shikoj ulemat se si e kanë definuar çështën e zemrës së bardh, siç e përmenda një zemër e cila është larg idhujtarisë, hipokrizisë, syefaqësisë, zemër e cila e do të mirë dhe nuk e do të keqen. Allahu Azza wa Jall
i lavdroi ata që zemrat e tyre i kishin të mira, dhe u adonin edhe qerve të mirën, dhe nuk i urrenin ata. Allah Zogjel thot për ata në librin e ti, wa ledhine gja'u min badihim, jekulune Rabbena, Rabbena këfir lena wa li ikhwanin al ledhine sabakuna bin iman, wa la te gjal fi kulubin al ledhine, wa la te gjal fi kulubin al gillen li ledhine amenu, Rabbena inne kera ufur rahim. Allah thot ata që erdhën pas tyre, i u lutën Allah dhe thanë, o Zoti in, na mëshiron neve. Dhe ata që erdhën pas, ose ata që na paraprin neve me iman, dhe mos bëjnë në zemrat e tona të kemi ne urreqe kundrejt tyre. O Zot, ti je me të vërtet i butje dhe o Zot, ti me të vërtet ja i cili mëshiron shumë. Do thot që urreqe që gjendet në zemrat e tona, është një prej faktorve i cili na i prish raportet në mesnish. Urreqa, si që përmendja, është cilësia e keqe. Urreqa është ajo e cila neve na dobson imonin. Urreqa që gjendet në përzemrat e tonë është ajo që neve na e prish xhenetin e dunjos para se ta marrim atë xhenetin e ahiretit. Do thotë që dhe në dunjë gjendet në xhenet. Ai i cili ka urreqe në zemrën e tij, a shumë problem ta ndjejë atë xhenet. Dhe ai nuk ka mundësi ta ndjejë atë xhenetin në berzah, në jetën e cila është pas vdekjes dhe po ashtu në ahiret kur do dalim para Allahut azza wa jall. E çfarë na bën neve që të kemi zemër këshin, keqdashës, zemër lik që kemi urreqe në zemrat e tona? Një prej faktorëve që normalisht ka shumë dhe tema është e gjatë, shkurtimisht do t'i përmendi vetëm se disa prej shkaqeve. Ajo që neve na bën të tillë është raporti joni dop me Allahun azza wa jall. Lidhja jone dop me Allahun azza wa jall. Kur robi ka lidhjen e dop me Allahun azza wa jall, atëherë i jepet mundësia urreqes, zilis, armiqësis të mbizotron në zemrat e tona. Do thot, kur zemra jote nuk është e lidhur mirë me Allahun azza wa jall, zemra jote është e dopt, raporti jote është e dopt, raporti jote është i dopt me Allahun azza wa jall, atëherë jepet mundësi urreqës, armiqësis të dominon në zemrën tënde. Kur dominon urreqja në zemrën tënde, atëherë prite çdo moment që gjuha jote dhe veprimet e tua të jenë veprime që aludojnë që në zemrën tënde ke urreqe edhe ke zemërliksi. Po ashtu, padija, mosnjohja e vlerës së zemrës pastërtisë. Unë e përmenda që zemrë pastërtia ka vlerë shumë të madhe. Nëse do të xhenetin e Allahut, pasoj zemrën tënde. Nëse e pastron zemrën tënde është shumë lehtë, ke për me pa dhe vese sa lehtë do të qenë raportet e tua me njerëzit. Dhe ke për me pa se sa lehtë do të lehtësohet ai rruga për xhenetin e Allahut, ashtu që. Ai i cili e di vlerën e zemrën pastërtisë dhe e di rrezikun e zemrën ligërsisë, me lenë Allahut, ai do t'i largohet urreqës. Dhe do t'i largohet çdo problemi që ka mundësi t'i shkaktojë ati smundja që gjendet në zemrën e ti. Se ne gjithë jemi njerëzi, gabojmë, kemi smundjet në zemrët e tona, po jona mbetet që ne ta luftojmë nefsin tonë, dhe të mundojmë i ta përmirësojmë, a i cili mundot ta përmirësojmë zemrën e ti, dhe mundot t'i shtoje të mirat, t'i shtoje ato të mirat dhe t'i largoj veset për zemrës e ti, me lejnë Allot, Allot do t'i jope bereqet. Po ashtu prej faktorëve tjera, është gjatë nxehtësia. Zemrimi i shpejt, i tepër dhe mos përmbajtja e vetës. Kur njeri është gjak nxet edhe është nervos edhe nuk ka mundësi ta përmbaj vetën, shumë letë është ta lëndoj qetrin edhe ta urreje zemra e qetrit atë. Shikone, zemra është e tillë që e do një person që sillet mirë me te, dhe zemra është e tillë që e urre një person që sillet keq me te. Kur zemra si ose kur njeri o sillet keq, a shumë problem një zemrë ta dohet. E nëse nuk do që njerëzit të mos urrejnë dhe do që duan ty, atëherë pa që të duhesh që ti ta përmbash vetën. Ti largohesh nervozës edhe ti largohesh gjatë ose gjatë nxehtësisë që e ke si karakter tëndin. Ne gjithë e kemi nga një cilësi. Mirë po, kur njeriu e di gabimin e tij, mundohet vazhdimsi ta përmirëson veten e tij. Po ashtu, përmendja e pak të Allahut azza wa jall. Kur e përmend pak Allahun azza wa jall dhe gjuha jote mbetet e thotë, nuk e përmend shumë Allahun, i jep mundësi shejtanit që të dominon mbi zemrën tënde. Atëherë shejtani shumë lehtë e ka dominimin e tij te ti. Ti kur e shef që ti nuk e përmend Allahun shpesh, atëherë ai vije shumë lehtë, momentet e dobësisë tënde vije tek ti, edhe të prek, ngacmon, edhe e bën prej teje që dalin fjalë që nuk janë të hijshme, që qetrin e prekin. Edhe ato fjalë e prekin zemrën e tij dhe pastaj njerëzit turrejnë. Po ashtu, mos falja e gabimeve që janë. Unë e përmenda që njeri është shoqëror, mirë po dhe gabon, normalisht kur përzihet me njerëz i gabon, ajo e më e mirë është në këto raste,
Kur gabon njeriu që të fal, kur njeriu nuk fal, atëre zemra ti mbushet me urrejtje, mbushet me mëri, mbushet me zemra liksi. Ai nuk do, po dhe qëtë nuk e duan atë. Për shak se kur njeriu nuk fal, atëre çfarë bën, atëre njerëzit filluan që të urren dhe t'ikin prej ti. Edhe ai do të mbetet i vetëm me atë zemër e cila është zemër e sëmur me gjitha të urrejtje që gjendet në brendësinë e saj. Po ashtu, vetëdijsimi i pakt i mbikëqyrjes Allahut. Ne gjithë e dimi që neve Allahu na mbikëqyr. Mirë po, vetëdijsimin varet te secili person, te secili person prej nesh. Dikush e di më shumë, është më i vetëdijshëm, dikush e di më pak. Kur personi është më i vetëdijshëm për mbikëqyrjen e Allahut, ai kontrollon atëre. Në jetën e tij, i kontrollon fjalët e tij, i kontrollon veprimet e tij dhe nuk e lejon veten që urrëqen që e ka në zemër. Ose nuk lejon që urrëqja të dëpërton në zemrën e ti. E kështu që atëre zemrën e ti do qëtë e pastër dhe njërësi do qenë rahat prej ti. E kur njeriu e haron Allahun, edhe atëre mundohet me atë karakterin e ti që e posedon, mundohet që të hecë edhe të punon edhe valë bashkëpron nëse të banë probleme, normalisht që urrëqja do të mbizotron në zemrën e ti. Edhe pastaj nuk ka mundësi të largonat, a shumë problem. Sepse atëre do të bëhet pjesë e karakterit të tij, dhe ai më që ka prej njerëzve keni pa kur urren edhe krenohet. Edhe krenohet, kjo është edhe më e keqja. Krenohet me budallakit, krenohet me ignorancën e tij, krenohet me xhehlin e tij, krenohet me traditat e baballarëve të tij që e di që bien kundërshtim me fenë Allahut. Kjo nuk është normal. Edhe bien ndesh normalisht me logjikën e shëndosh para se të bien ndesh me shariatin e Allahut ta subçel. Po ashtu ambienti ku personi jeton. Nëse një person është ambientuar që të jetojë në një vend ku ka urrëqje, edhe ku ka përgojim, dhe ku ka barqet fjallëve, dhe ku ka muhabetet kota dhe muhabetet njërzve, prej ati personi mos prit mirësi, prej ati personi prit vetëm se urreqe edhe mëri. Ky person zemrën e ti e ka të smut, zemrë e ti është sëmut, zemrë e ti është mësu ashtu, nuk ka mundësi që ai person gjendë i shka të mirë, kur e gjendë të mirë ati duket e keqe, për shak se ai është mësu që zemrë e ti në vazhdimësi qëtë e tilë. E kjo ambient ku ai person jeton është ambient i keq. Ambient ku normalisht njërin e prish në zemër ja shkatron karakterin dhe fytyrën e tij, personalitetin e tij, e normalisht që kjo urrëqje e cila mbjellet në zemrën e tij, më vonë do shkaktojë probleme në mesin e njerëzve. Po ashtu, kur dashuria për dunjon mbillet në zemër, rrënjoset në zemër, njerëzit fillojnë që të garrojnë njëri me tjetrin. Deri gjë kanë qenë shok, kanë qenë ortak, kanë qenë partner, kanë qenë familjarë. Mirë po, kur dashuria për dunjon është mbjellë në zemrat e tyre, atëre kanë fillu që të garu njëri me qëtërin. Gara që e bën njëri me qëtërin nuk është për Allah, nuk është për ahiret, është garë për dunjon, e fillon u reqen njëri me qëtërin. E keni po djeri djekë si kanë qenë vlezër për hirtë Allahut, pas ta janë prish, pse janë prish? Për shkak dashuris për dunjon dhe biznesis, dhe biznesit që e kanë fillu, sepse unë kam dhe ti ke, unë dua tash më shumë dhe nuk dua që ti të kesh, e atëre fillojnë urrëqje njëri me qëtërin, edhe fillojnë përçarjet njëri me qëtërin. Parandaj, thoshte për amesë se, ishet fi dunja ju hibbek Allah, thoshte bëhu modest në dunja, Allah do të donë, dhe bëhu modest në atë që e kanë njërësit në duart e tyre, do të dua njërësit, do thotë, kur je modest në dunjë Allah do të doje. Kur njerëzve nuk ju prekin dinar dhe në dirhem, do të duar ata. E ki po njeri unë si e prek dinar dhe në dirhem, turen e prek dinar dhe në dirhem, nuk do me të po, zdo takim me ty, deri gje ke qenë dost me atë. Ama kur e ki prek tash e dinarit e dirhemi, kanë dyshu që shë. Mëse e prek të parat, ke për me po që, ke për me po se si do të doja dhe. Ke për me po, bile dashuria do të qëtotë. Si ta përkësit dinari, dirhemi, ndronë që shëti. Po ështu, dashuria e famës, në veçanti këtë ku, është një prej shkaqeve të urreqës. Njëri ju e do famën, edhe kur do që tjetë i famëshëm, dhe të ketë nëmë, në mesin e njërzve, nuk do askusht tja të i kalon ati. Gjdo njëri që mundot edhe përpichet tja të i kalon ati, aja u rrenë. Gjdo njëri që një mundot, që tjetë mëj mjës e saj, aja fillon që ta u rrenë. Thoshte Fudal ibn Iyad rahimullah, nuk ka njëri i cili e do pushtetin, e do udhëhecin, vetëm se ka zili, vetëm se është zullumqar, vetëm se i ndjekt metat e njerëzve, dhe vetëm se e urren që dikush të përmendet për të mirë më shumë se saj.
Nuk ka njëri cili nuk e do pushtetin. Prandaj pushtetart që i kemi, e në veçan ti që kafeja janë shumë dopt, dije se jo që i kanë këto cilësi, po kanë edhe shumë atronda. Ziliqarë, të padrej që i këte kalojnë kufit, i ndjekin të metat e njësve, dhe nuk duan askush që të përmendet për të mirë. Po vetëm se aqë. Po ashtu një prej faktorve qërë, është mendimi i kesh për njerëzit. Kur njeri unë vazhdimësi, ka mendim të kesh për qëtërin. Zemra e ti do të mbushet me urrejtja dhe me zili. Sko mundësi një njeri, i cili e mendon të keqen për qëtërin, që zemra e ti të mbushet me mirësi dhe me dashuria po me butësi. Zemra e ti pa qëtër e ka që të mbushet me mëri, me zili, me urrejtje, me armiqësi. Për shkak se esenca është ai, mendimi i kesh për njerëzit. E keni pa, se kur fol për dikën, thot ai nuk din. Kur fol për dikën, ti thot se një. Kur fol për dikën, thot nuk është i mirë. Me çfarë argumenti s'ka argument? E kam dëgju, kam ni, kam thonë, ama asnjëri nuk ka sill argument. Do thot që esenca të unë është mendimi i keq. Ky mendim i keq çka bën? Ta prish zemrën. Ky mendim i keq ta shkatron zemrën dhe nuk të lë në zemrën tënde asgjë të mirë ose nuk lë hapësirë për dashuri, për butësi. Po ashtu përgjigje vezveseve të shejtanit. Kur njeriu i përgjigjet rrugëve të shejtanit dhe vezveseve të tij, normalisht që zemra e tij do të mbushet me urrëqe edhe me zili. Edhe atëherë kur mbushet armiqësia në zemër, atëherë zemra paqetër e ka që të përsas, paqetër e ka që të dalë gjymtyr dhe më vonë shef probleme dhe mosmarrveshjet që i kemi mes nesh. Dhe si pikë e fundit, është zilia, normalisht veçantinë mes vëllezërve, të fes apo të gjakut, zilia në mes të dashurve, akrabave, shokve, fqinjve, farefisit, gjitha këto janë prej problemeve që i prishin raportet e tona. Zilia për shkak që qetri që posedon më shumë se unë, zilia për shkak që qetri ka diçka më shumë se unë, zilia për shkak se qetri ka shpinë më të mirë se unë, zilia për shkak se qetri punën e ka më të mirë se unë, zilia shkaku që filani e ka marrë burrin apo gruan më të mirë se sa unë, shkaku që shkollën e ka më të mirë se sa unë, zili, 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 në fonda e zemër pa qetër do të prishet edhe do të shkatrot, do të dalje prej asoj urreqe që pastaj ndikon në përqarjen në mesnesh. Këto ishin disa prej faktorë. Ka shumë tema është e gjërë, thjesht një rikujtim për mu dhe për ju, e lusë Allah që të naruan nga gjitha këto vë e kuli kolja dhe ustafirullah e li i vërekom, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli wa sallim ala shrefil anbiya i wal mursalin e wabat. Qëfar mund që të ndodhë kër në zemrat e tona ka urreqe dhe qëfar mund që të ndikon në raportet e tona kur ne kemi urreqe njëri me qëtërin. Normalisht që prej gjurmëve të urreqes në zemrat e tona është përqarje në mes muslimanve. Nuk ka ma keqë sa kur përqarë në safët e musliman dhe kur përqarë umeti. Nuk ka ma keqë kur zemrat e tona që ne shpresojmë që qenë bashk zemra unike që punojmë diçka, përfitojmë diçka, dveprojmë diçka, të hecim për para, atëre prishin shkaku i urreqes edhe armiqësisë që e kemi. Pejgamberi Allahu Azza wa Jall paralajmëroi shumë herët për këtë gjë. Dhe pejgamberi Allahu Azza wa Jall tha që kanë ra të ju sëmundje që i kanë pas popujt e mëhershëm. Ato sëmundje që i kanë pas më herët kanë qenë shkak që popujt e mëhershëm të prishin, të shkatërohen. E cilat janë ato, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot el hasadu wal baghdha, thot zilia dhe armiqësia. Këto dy sëmundje, thot pejgamberi Allahu, të dy smundje janë qethëse. Jo që e qethë kokën, jo që ato do të qethën juve kokën apo flokë tuaja, po fenë tuaj. Do thot që këto dy probleme, armiqësia dhe zilia, kanë qenë problematika e popojve të mëshëm. Dhe shkaku i këtyre dy problemeve janë shkatru umete që kanë qenë të forta, super fuqi. E pastaj thot pejgamberi Allahut, edhe të ju kanë ra këto dy smundje, do thot që janë problem për juve, se do të binë shkak që ju të shkatrojnë njëri me qëtërin. Ja, prish fejnë të uaj, ua shkatron fejnë të uaj, të mirat e tua. E në këtë ras atëre të kur bije fej atëre, mos prit gjë do të të mirë prej nish. Po ashtu, prej dëmëve që i shkakton urreqa, është kujdesja e vazhdueshme, gafleti dhe ndjekja e epshit. E keni po një person kur flet, dhe kur thot, ky person, zakonisht, kur ka rreqen dhe i dikujt, e bën i notin. Edhe thot, unë e kam mirë. Kur thot, a i diçka thot, që thot, se ke mirë.
Thot kështu, thot kjo, thot nuk është ashtu. E kundër të asaj. Kjo është ndjekje epshit. Kur ndjek njeriu epshin e ti dhe kam gul shkoku i urreqes që e ka në zemër, sepse qetri thot ashtu, nuk e duat, atëre ky person do thot e ndjek epshin e ti dhe është gaflet, gaflet vazhdueshëm. Thot Ibnul Qayyim, rahimullah. Thot zemra për të u plotsu në pastrimin e saj, duhen 5 kushte. E para, thot prej asaj, thot Ibnul Qayyim, thot zemra duhet që të pastrohet prej shirkut, i cili e kundërshton tauhidin. Prej bidatit, i cili e kundërshton sunnetin. Prej gafletit, e cila e kundërshton përkujtimin. Thot Ibnul Qayyim, prej epshit, i cili e kundërshton urdhin, dhe po ashtu prej nefsit i cili e kundërshton sinqeritetin. Kur pastron ose kur largon këto 5 gjëra, zemra me lenin Allah do të pastrohet. Prej dëmëve të urreqes është shkëpuqja e lidhjeve farivisnore. Urreqja është shkaku që ne sot nuk flasim njëri me tjetrin. Apo ne jemi gjithë e njohmi rrethin tonë, e dimi ambientin tonë, i njohim farivisin tonë. Ne jemi këtë afër njëri me tjetrin. Nuk flasim. Pse nuk fol? Mos ka bëu diçka? Urreqja. Apo për shkak se deri gjeki pos dost, e ki pos mik, e ki pos akrabo, farefis sot nuk fol, nuk shkon. Baballarët e tu kanë qëndru, nuk i kanë shkëput lidhet, pavarësisht problemet që i kanë pas. Ama ti po, pse se urreqja ka depërtu thellë në zemrën tonë. E kur depërton urreqja, unë e përmendja në shkëputjen lidhjet. Po ashtu, që rënjohësja të mirës, kur ka urreqje, armiqësi, nuk ka mundësi me ndejtë e mirate. Që rënjohësit, e që rënjohësja të mirës, primon nga shumë mirësi. Tha pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, ta njeriu më i mirë është që zemrën e ka mahmund dhe gjuhën e ka të pastër sinqert, i tha njëra shurullah. E kuptuan çfarë do të thotë zemrë sinqert. Po çfarë do të thotë zemrë mahmum? Tha pejgamberi Allahu ta zgjel zemrë që njihet si mahmum, është ai zemër e cila është e devotshme. E cila është e pastër që në të nuk ka mëkat dhe nuk ka zili. Kjo është zemra. Zemër që njihet zemër mahmum, do thotë e devotshme. E pastër që në të nuk ka gjuna dhe s'ka zili. Ky njeri është më i mirë, i cili zemrën e ka të tillë të pastër dhe gjuhën e ka të sinqert. Po ashtu, ky person i cili e ka urreqen zemrën e tij, privohet nga shumë mësisë që përmendën, nga shumë shpërblime. Zilia, urreqja i prish, i shkatron të mirat e njeriu. Prandaj thoshte pejgamberi sa sem, kur robi bën gjuna, atëre gjunohu ja bën në zemrën e tij një pikë të zezë, kur robi përmirësohet dhe pendohet dhe largohet i hiqet ajo. Kur i kthehet atëri i shtot pika e zezë, derisa ato i shton, e kjo thot pejgamberi Allahut është ajo që ka përmend Allahu Kur'an, erran, ku thot Allahu Azza wa Jall, kalla bal ran ala kulubihim ma kanu yaksibun, thot jo nuk është ashtu, po zemrat e tyre i kanë mbush gjunohet edhe ato janë botë zemra, janë botë zeza, janë prish shkaku i gjunave të tyre. E do thot që kur mbushet pastaj zemra, atëherë maja nuk e dallon të mirën nga e keqen. Dhe po ashtu si e fundit, është vrasja e ngjenjave. Vrasja e ngjenjave dhe shkatrimi dhe gjegja e zemrës. Kur njeriu ka urreqje, nuk ka dashni. Ai nuk e di çfarë është dashuria. E shkatron vetveten e tij. E ke pa ashtu ftoft. S'ka ngjenjën te, nuk ka afërsi, nuk ka dashuri. Ta njeh vetëm se e keqja. E ka shkatruar natyrshmërinë e tij. E ka shkatruar karakterin e tij, personalitetin e tij, zemrën e tij. E kjo urreqja e bën këtë. Zilia e bën këtë. Këto smundje janë smundje të rrezikshme. Ne jemi neglizhent shpesh ndaj tyre. Mirë, po duhet që në vazhdimsi ti kujtojmë këto. Përmirësimi i zemrës, përpjekja për ta përmirësuar zemrën, leximi i Kuranit, ibadeti e zbut zemrën dhe ta mundson që normalisht ta bësh dallimin në mes urrëqjes dhe në mes dashurisë. E lutem Allahun azza wa jalla që ta bën prej atyre që i duam, që të qetë dhe lutem dhe lutem Allahun që Allahu neve fillimisht na do, dhe lutem Allahun azza wa jalla që Allahun ta duam, dhe lutem Allahun që zemrat e tona të jenë të mbushura me dashuri, me afërsi, jo me urrëqje, jo me zili, jo me armiqësi, po përkundrazit që në zemra që afrojmë njëri tjetrin, e duam njëri tjetrin dhe mundohemi të më dhe mundohemi ta përmirësojmë shoqërinë ku jetojmë. Sado që është e mundshme dhe sado që kemi mundësi. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salat.